Ministra jashtme dhe për Evropë e Spanjës Arancha Gonzales Laja ka thënë se vendi i saj mbështet hapjen e negociatave për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në BE. Në konferencën e përbashkët për media me homologun e saj nga vendi Nikola Dimitrov, pas takimit që zhvilluan sot në Madrid, ajo tha se Spanja i ka ofruar vendit mbështetje në shumë mënyra viteve të fundit. Ajo ka përshëndetur reformat e bëra në vend për, siç tha, përmirësimin e gjendjes së shtetit, si dhe për avancimin e rrugës drejt integrimit në BE. Sa i përket protokollit për antarësim në NATO, Gonzales Laja deklaroi se është në procedurë sipër dhe shprehu bindjen e saj se së shpejti do të përfundojë. Dua të njoftoj se ja kam përcjellur ministrit se që nga dita e parë që kam marrë postin e ministres së jashtme, jam siguruar që protokolli për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO, që e di se është i rëndësishëm për ju, është në procedurë në Kongres dhe po shqyrtohet. Pres që procedura të përfundojë në Kongres dhe të kalojë në Senat dhe besoj se mund të përfundojmë të gjitha procedurat që Maqedonia e Veriut të bëhet antare zyrtare e familjes së NATO-s. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm Nikola Dimitrov është shprehur optimist se Maqedonia e Veriut posedon përbërësat për të filluar negociatat për antarësim në BE, duke komentuar deklaratën e fundit të presidentit francez Emmanuel Macron të bërë gjatë konferences së Mynihut, ai tha se kanë marrë sinjale pozitive dhe Këshilli Evropian do të sjellë një vendim në muajin mars. Ne jemi vazhdimisht optimist. Këshilli Evropian do të sjellë një vendim në mars. Samiti i Zagrebit, që do të mbahet në maj, ka të bëjë më shumë me mesazh politik dhe plan ekonomik për rajonin. Mendoj se përbërësit për arritjen e suksesit për antarësim është propozimi për metodologjinë e re. Të ndryshohet mënyra qasjes. Procesi duhet të jetë më shumë kredibil dhe nga procesi duhet të përfitojnë ata që arrin sukses. Dimitrov ka komentuar se këtë herë nuk do të jetë e lehtë që të thuhet jo Maqedonisë së Veriut, pasi një gjë e tillë sipas tij do të ishte e turpshme.